Kemi bërë disa lloj eksperimentesh me disa lloj farash, por na ka dalë shumë e suksesshme ky lloj varieteti që ndodhet këtu. Nuk kemi arritur të gjejmë një varietet të ngjashëm me të dhe po mundohemi ta provojmë vetë, ta nxjerrim vetë, pasi suksesi i tij qëndron se është shumë rezistent ndaj smundjeve dhe nuk na duhet të përdorim pesticide apo spërkatje të tjera që mund të jenë të dëmshme për konsumimin. Jemi në Salmone, në Shijak, në Durrës, jam këtu me Marcelin edhe me Idajetin, Babe Beer, të cilët kanë ndërtuar së bashku me kontributin e AZHP-s, Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, këtë serë prej 13 dynëm. E kanë përfunduar vitin e kaluar, ndërkohë kanë nisur mbjelljet e sallatës kryesisht, janë të fokusuar në prodhimin e sallatës, ku kanë mundur që prej mbylljes edhe investimit të kryen 5 cikle më thonë të prodhimit të kësaj sallate. Gjë që në fakt janë fokusuar prej vitesh në këtë lloj aktiviteti biznesi, nëse më përpara e grumbullonin këtë nga fermerë të ndryshëm të zonave të ndryshme të Shqipërisë, që nga Tirana, nga Durrësi, nga Shkodra, dhe e shisin më pas gjatë gjithë bregdetit ku tregtohen këto lloj produkte që i kërkon e gjithë zona turistike e Shqipërisë, por jo vetëm, edhe qendrat kryesore të qyteteve të mëdha, tashmë kanë mundësinë që të prodhojnë pikërisht në tokën e tyre, në pronën e tyre dhe të garantojnë dhe të sigurojnë qëndrueshmëri të prodhimit për ato kërkesa të bizneseve me të cilat ju në fakt operoni prej shumë vitesh dhe keni ndërtuar një zinxhir mjaft mirë të blerjeve sepse kanë garantuar gjithnjë cilësi shumë të lartë edhe prodhim të qëndrueshëm. Më shumë mirë që shoh Marcelin, një djalë të ri, të apasionuar mbas bujqësisë dhe është pikërisht vizioni ynë dhe mbështetja që kemi krijuar për të mbajtur rininë si Marceli, që edhe pse babin e ka emigrant në Amerikë, Marceli ka zgjedhur pikërisht që të jetojë këtu, të punojë në bujqësi, të ndërtoj këtë biznes, të ketë ardhur atë që ndrueshme. Jeni modeli perfekt që unë shoh në garantimin edhe të qëndrueshmërisë së prodhimit, por edhe të prodhimeve cilësore, edhe të vazhdimit të suksesit që bujqësia sot ka, qoftë me rritjen e prodhimeve në vendin tonë, por edhe me rritjen eksponenciale që i ka ndodhur në fakt elementet e eksporteve, për cilin jemi shumë krenarë dhe që shohim një ritëm të vazhdueshëm të këtyre prodhimeve. Faleminderit dhe zëvën sekretarit bashkisë që na u bashkua këtu sot. Ndihma jonë do të jetë sepse ne kemi edhe prioritetin tonë si bashki për të ndihmuar bujqësinë. Duke filluar nga ndihma konkrete ashtu siç e paraqit edhe zotëria, do të fillojmë me infrastrukturën rrugore që do të vijë shumë shpejt në ndihmë. Pastaj hap pas hapi me gjithë kërkesat që do kemi. E vlerësojmë vendin tonë që kemi një klim të jashtëzakonshëm. Konsumi i kësaj lidhet me konsumin e peshkut dhe nuk mundet të konsumohet peshku pa praninë e sallatës, po plus që në këto kërkohet dhe një rritje sa më biologjike, sa më ku dhe në formën e plerimit këtu kryesisht në 90% përfaqëse përdorim ple organik. Me sa kam parë unë dhe në Amerikë, ne në realitet kemi varietete shumë të mira krahasuar dhe me ta, dhe këtu kanë ndikim edhe këta operatorët e shpërndarjes farave, sepse kanë sjell farat mira. Duke u nisur dhe nga niveli dhe vendi që ze, GDP-a e vendit e bujqësisë, në realitet duhet zhvillimi i vendit është i lidhur me zhvillimin e bujqësisë dhe me përkushtimin. Kemi një vend ideal që nuk është për to. Ne jemi të bekuar me mbi 300 ditë diell në bujqësi. Kemi nisur edhe një task force kontrolli për të gjithë operatorët e biznesit ushqimor që të garantojnë sigurinë ushqimore për sezonin turistik, në mënyrë që dhe standardet e përpunimit të këtyre produkteve, e ruajtjes dhe përpunimit të kryen sipas rregullave, sipas normativave të autoritetit kombëtar të ushqimit.